Termet i fuqishëm në vendin fqinj, lëkundjet ndjehen në të gjithë jugun e Shqipërisë. Një tërmet i fuqishëm pranë Korfuzit rreth orës 6:20 minuta ka goditur mëngjesin e sotëm me magnitudën 4.8 ball të shkallës Richter. Lëkundjet u ndjen edhe në vendin tonë, sidomos në qytetin e Sarandës, Gjirokastër dhe Vlorë. Sipas Institutit Gjeodinamik, lëkundja kishte një thellësi fokale prej 10 kilometrash dhe u ndje veçanërisht në ishull. Pak më vonë u regjistrua një tjetër magnitud 3.4 ball, ndërsa herët në mëngjes ka pasur një tjetër tërmet me intensitet 3.5 të shkallës Richter. Sipas qendrës kërkimore gjermane për gjeoshkencat, tërmeti 4.8 ball goditi të premten më 22 mars rreth orës 6:20 të mëngjesit të sotëm me një thellësi fokale prej 10 kilometrash. Lëkundit të tjera janë ndjerë në Sarandë 64 kilometër larg, Gjirokastër 84 kilometër larg dhe Vlorë rreth 90 kilometra larg.